Aria Konomi ndjerë zbuluar me Vlanin. Konkurenti ka kaluar natën në shtëpinë e tij me një nga vajzat e këtij programi. Me Vlanin nuk arriti të dalë çift nga programi i dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Asnjë vajzë nuk shje me të, por duket se ka gjetur një mik të mirë, Arian Konomin. Ish konkurrenti dhe opinionisti i njohur shihen shpesh bashkë dhe shkëmbejnë vazhdimisht batuta përmes rrjeteve sociale. Dyshja së fundmi realizua një video live në TikTok dhe Ariani zbuloi një ngjarje të konkurrentit. Ndjekësit po i kërkonin Arianit të tregonte ndonjë histori me Vlani dhe up, zbuluam se me Vlani pas ka kaluar natën në shtëpinë e tij me një nga vajzat e programit. Por ajo që është më çuditshmja është se atë natë kur ka shkuar ka qenë njëra nga ish nuset e tij. Me Vlani ndërkohë shprehet se kanë kaluar natën ke ai divan. Ariani qesh dhe nuk do të tregoj më shumë. Madje Ariani shpreson që live mos të regjistrojnë, por ndjekësve nuk u shpëton ky detaj. Nuk e dim se cila nga vajzat kanë qenë. U aludua për Antonelën ose Ledianën, dy vajzat që me Vlani ka pasur më së shumti afrimitet dhe takime.